Kishit gjë për thënë? Desha të shtoja diçka tjetër në lidhje me këtë situatë, që imagjinoni se çfarë ndodh kur revoltohet një komb, në të cilin pjesa më intelektuale largohet. Sot nuk largohen më njerëzit që nuk kishin mundësi të gjenin punë. Ata kanë hik, thotë. Ata kanë hik me kohë. Sot nga Shqipëria largohen njerëz që kanë rrogën 1000 euro. Sot largohen nga Shqipëria njerëz që punojnë në sektorin bankar, që është sektori më i mirë paguar. Edhe 7000 euro, edhe 3000 euro, edhe 5000 euro. Sot largohen nga Shqipëria menaxherë kompanish, që janë më të mirë paguarit në sektorin privat. Pse ndodh? Kjo t'ia shpjegojmë njerëzve që sot largohen, sot largohen nga Shqipëria inxhinier me diplomë, me doktoraturë. Ekonomist, agronom, zooteknik, veteriner, inxhinier pyesh. Po. Mjek, infermier. Pse ndodh kjo, profesor? T'ia shpjegojmë njerëzve. Sepse është ajo të cilën me cilën ne nisëm emision. Sepse Shqipëria është e bukur. Që këtyre njerëzve ju thyen këmbët. A ju thyen? Po. Nuk ecë dot, po që talentet ecin. Po patë aftësi njohuri dhe kompetenca në Shqipëri është vështirë. Shkatërrojnë. Të shkatërrojnë, sepse nuk je pjesë e nomenklaturës. Duhet të ishte sistem. Sepse një njeri që ka aftësi njohuri dhe kompetenca nuk pranon të korruptohet. Është rrezikshëm. Që është si puna atyre. Ai regjimi i kaluar, armik i popullit. Ai regjimi i kaluar e kishte të deklaruar, se po flasim kështu tani. Po. I kishte thënë ai. Ata që pinë rakij dhe ata që merren me femra mos u merrni me ata, i kishte thënë. Po merruni me ata që terradha e qumshit, thonë që s'ka qumsh. Po. Me këta merruni. Kuptoj. Kjo është e njëjta situatë. Kuptoj. Edhe tani. Kuptoj. Largimi i trurit të kombit. Edhe pse disa herë është bërë thirrje edhe nga kryeministri aktual që hajdeni. Kodion, Shqipëria, po, Shqipëria është e bukur. Shqipëria ka mundësi. Por ata që kanë mundësi ekonomike. Shqipëria ka burina, por menaxhimi i tyre lë shumë për dëshiruar, dhe unë këtu do përmendja një gazetë zvicerane e cila që para periudhës pandemis ka shkruar që në lidhje me Shqipërinë, që në Shqipëri niveli korrupsionit është aq i lartë, dhe kjo për shkak të varfërisë, dhe në Shqipëri është shumë e vështirë të qëndrosh i ndershëm për shkak të sistemit. Kur e kanë shkruar këtë? Ka një vit para pandemisë, nga fillimi 2018-s. Ç'do të thotë kjo? Domethënë, korrupsion për shkak të varfërisë dhe vështirë të jesh i ndershëm për shkak të sistemit. Nuk të lë sistemi. Një fjali e cila i përmbyll që të gjitha. Qartë.